Këtë të mërkur ka rinisur punë transporti publik ndër qytetes, por me kusht që të zbatojnë të gjitha masat e përcaktuara nga protokollet e sigurisë, i mbyllur prej më shumë se 4 muajsh, ky sektor është goditur rënd nga pandemia. Autobuzet nga Korça, Vlorë, Shkodra e Fieri janë nisur drejt Tiranës, por edhe drejt qyteteve të tjera. Në Korçë punonjësit e transportit publik kanë filluar punën prej orës 4 të mëngjesit, teksa po punohet me 70% të kapacitetit. Pasagjer sot si ditë e parë nuk ka pasur pasagjer, po do shikojmë në vazhdimësi me rregullat e shtetit që kanë nxjerrë me protokollin, jemi në rregull me të dezinfektuar me autobuzët. Ne do vazhdojmë këto dy javë e para të shikojmë me curinë e punës si do ecë puna. Dhe do shikojmë se me 3 vite që po niset autobuzi, ne ndjerim të shpenzimet për të paguar shoferin. Ashtu siç edhe kishin paralajmëruar, autobuzet nga Fieri janë nisur drejt Tiranës, por ajo që vjet re sipas drejtuesve të mjeteve është mungesa e pasagjerëve. Nuk ka se ka fluks qytetarësh. Ne operojmë 20 linja transporti urban brenda bashkisë Fierit. Situata është normalizuar, po ne do bëjmë punën tonë, na mëngjes deri në darkë. Sa të jetë orari shërbim transport, ne do flasim faturinë me shoferin dhe unë përgjegjësi. Këtë mëngjes ka rinisur punë dhe transporti interurban në qytetin e Shkodrës, Elbasanit e Vlorës. E bish 63. Është e përballueshme kjo për juve sepse ndoshta ju pengon ekonomikisht ose ju dëmton? Është e ndërlikuar në fakt. Ndikon, po çfarë bëjmë? Çovim vazhdim. Maska dhe dorezat janë të detyrueshme. Të ndilet do t'ulet sikur pasagjerë sipas urdhrit të qeverisë, do zbatohet për pikëmëri. Jo, sot nuk ka pas kërkesa se nuk punon urbanin Tiranë dhe kështu që njerëzit nuk kanë me çfarë lëvizin dhe sipas vet punojësve gjendja paraqitet e vështirë, megjithatë edhe do të vijojnë punën në zbatimin e protokollit. Sipas tyre, në rast se numri i pasagjerëve vazhdon të jetë ulët, atëherë do të pezullojnë sërish aktivitetin.